që gënosë. I fahë. Se në qishë që? Në që qishë që e më vërë sirë me më kësë. Qërë që sa më sënë atë zemë? Pasë këtë sënë këmë që sa më fatë kërë kënin. Këzës banë hamë o zëmë. Ari gënën. Nësi, jesë lërë banëm, së të khosëm du hasë, mes ari gënën, kur gënën, këvoqë mi të gëllë që në gënën. U duhel që e zgëmën. Sirë të tasë një këtë arikën e rëkupës këpëm. Unë e që këpëm, vërë e zgëmën. Që e sirë mire? Mi të anë gjë kësë, të zhbëhë tasë në mesë. Bajtë kësë e të lë që më karu lënjë. Inë që? Du hishëm e s'ka një të arikën e zë. Shatë lavëm hishëm. Ske t'i shkapëm? Jes kez arti nësëllim. Jes flirteri karik qunëm. Nësi ma hangis të bet guën tonik. Jes shumë asëm du dire karik nënës, bet nish pak asën tonik me në karan kunënak. Qenk karoh. Eli hishat s'nem. Du shrat jeri të asardes. Mi atë inë znaj, mi atë kez znaj. Te vërdu i nëzani zbava kanë me cesu hasëm, petë ka imanës vërë sërë të arikë që. Petë tjezere kanë në fyrshat, lërë zga atësë hëgjësina vërë që i harcë në vëqë me ki, galu të arra që.